Çfarë çaje po den? Mu që të mnes. Beso dhe vetë për një mërë. Mund është ti të përgatis çajin Oh, çajin e kofën. E kafen. Përshëndetje. Unë Sot- jam Azvia. Sot të më thëmë nga hungër dreqi. Ë? Sot më nga hungër dreqi. Pak. Sot, do më thonë, kena me zhvillu lojën fakt ose gënjeshtër. Të këshyrëm, Qa po thotë ja? çka po den Arizoni për mu? Çka Çfarë faktesh jo. po den, a janë, a është fakt, a është gënjeshtër? Ata me mena që i ki fol me mu tanat? Po ku fol bre shumë për që ata shumë problem me gjetë diçka që Për të ra, Faleminderit. se bëftë mija. Aj. A mo një sen, dënimi i kësaj videos nuk vlen për shembull bëhet pjesa e dytë. I bën ti pyetjet e ketë okej. Nuk vlen tani i njëjti dënim me ma bo dhe mu. E, ta shket vajt, a e pranin dënimin nëse vajt. Jo ti e pranon. Nëse e bojna me dënime, dënimin që ta dhoni ti ki me pranon. Po mos të të pro, vlla. Mi pi 2 litra ujë pa livrit veni për Ti, a je, me, po Shuj, s'mu i pi. O nuk ma kimi dënim. Për çka është dënim? Ke- Së këmë më thonë, flutura pikë qëti kati që jena. Jo, nuk është ajo. O jenë sen që munesh edhe që s'munesh. Jo, mi po. munësh, 2 litra ujë munësh mi pi. Po s'un i pinë më, Munësh more, po s'mu i më me të munësh njeri, more. tri gota, Jo, mu tri gota, tri gota i pi për qep. që më në marrë Një shishe specin, 2 litra. në specin e vogël me bu me wasabi, a që tjetër. Ai, sh, jo, maksimalisht. Kështu që mrena sekundit e kaljana, dënim. As më më ndru venin, a? Po ma mirë shtë. Po, qështu pak ma mirë. Se shumë Njerëz shumë- dhe sot do që një pak më i tërshëm, kene s'di, a mos kun më shampon sytë në sen, Po vëlla, dhe më kanë ndjek diçka. Okej njerëz, shkojmë. Hajde, me pyetjen e parë. E den këta, do të me ditë. a? Okej. Më pëlqejnë kafshët jashtëzakonisht shumë. Gënjeshtër. Një. Qyre, tash. He. Një sen do të me dallu. Mu nuk është që nuk më pëlqejnë si krijesa, jam okej, mi qyr pi televizore. Po. Qa ka që më afrohet në Që njeri që i dën kafshët shumë, i dën, i përqaf, i e, do më thonë, që aty është e, Jo, e s'është krejt. e tash apo do ma pranu, e do është, kjo është thik me dy teha, valla. Po tash thik me ditë. Unë thash nuk është- gënjeshtër. Unë nuk është që them ku, a di prej keqe, kështu. Jo. me Valla thonë- masat kur pri thu dreqi i hom, ha. Ai, kafshët, më thonë, jo mocat. Mocat. Në tash prano, ma në tash mos prano, edhe në mund tjera janë. Kingi is Okej. here. A ma A, pranova, me s'ma ta prano? pranu këto, mos me ta Ti e pranu. dyn tash vëlla, i do nëse dën kafshë. O, unë nuk është Dhe që kur nuk del i qeni dubre, mos po më ka ty vallah, për mas. Me bo me po na i sen nga të vitit. Hajde, shprehu. A, më pranua s'u Po pranua? ta prana ja. Faleminderit. Kur jam kanë e vogël, i ku majt flokët shishka. E vërtet është. E vërtet është. Pëdën. Se një herë, kur të pata thonë, a me shishkat një provua, diçka, ke thonë, jo një herë i kom pos, shumë kesh më rinë, kur mos i nej. Jo një herë, për kum pas shumë herë. Apo, Do më thonë e si pse fmi, e pse s'ekziston si foto. s'ekziston. S'du me ekziston. Po, Si shumë qash fmi. kesh, ha. Si, o Allah. Dy piteta sakta. Dy pi dyta sakta. Po. Zakonisht, kur nervozona, nuk foli hiç veç mundohna me qëtu situatë. Po e që tu? Ti thuj çka dush, unë e jepi tani ato tema. që më thonë. Se unë- Gënjeshtër. Ë? Për mënyrën të gënjeshtër. Jo. Se çka kam unë kështu kur të nervozona, çka kam unë për mrena, muna me të thonë që asnjë përqindje në asaj që e kam nuk e qes. Po, a? Kështu që, edhe në plasi kështu të përmrena, më qesin si të flak, po, Do në këtë burë një që që flak. Në flak s'ki fal, qesin, dritë qesin. Do në këtë burë. Kështu që, Ki ndjesje. Do më thonë, nga po vjen bebëria. Gabim, shumë gabim, po vjen një natë që s'më pas kënë gjuhë toalet dhe i shtash. Vazhda. Kur jam kanë e vogël, kum hangër dhe. E vërtet. Fakt. Gënjeshtër. Kurrë s'kum hangër. E di që reagove qështu sipas interpretimit tem të pyetjes. Jo, unë do këtë që më ke ka pa të zallë, ma të më di që. Mi? Na. Asnjëherë. Dy, do më thonë, dy gabim, dy sakta. Edhe katë, edhe disa tjera. Nuk jam hiç xheloze. A në qysh, është problemi është që s'une që ta fakt as gënjeshtër, se edhe je edhe si je. Po, fakt është. E jo, që për po a the s'jam xheloze. Po është gënjeshtër, je xheloze. Po është e vërtet. Është. Është, ata që s'po thu se është. Jo, është. Nëse e shoh burrin tem tu fol me naj çikë tjetër, duhet çdo detaj mu ma tregu. Çka e ki, ku e ke pa, ku e njeh, pse i fole, çka të tha, çka i the. Gënjeshtër. Nuk, kena nuk është që, do më thonë, e myt një në pytje, më tut njëri, që di që. Është e vërtet, nuk do të thuj, që do do është më shumë në fund kalume, jo sa herë që Po nuk, o, a di qysh o puna, si puna e flokëve. Kur jam kanë e vogël, jam kanë shumë fëmijë i urtë. E vërtet, e fakt. Fakt. Se i hëra Ganimete, ka thonë që s'u ka një zone. Lehtë kur jam kanë. Ke nejt veç, do më thonë, kur jeni shku të dajtë, ose kur jeni shku musafir dikun, ti si kuna e fëmija që i dale, ke lujtë, ke kështu, po ke nejt veç të mameta, a Po, Fakt? Po, fëmijë i urtë jam kanë. Ko këna kohë, bësa? Baba, ko këna kohë. Po dalë me kë. Le, ko, e vërtet fakt, ko, ka. Ku ka shkru me gatu sonte? Do të thonë 4-2. Para 2 jave, Kom rrajt për diçka që ti s'ta merr menja hiç. Boll me që do të si të bojda. Para 2 jave, gënjeshtër. Po më përgjigja, më përgjigja, pse s'po besoj që më ke rrajt diçka, që s'ma merr menja hiç. Okej, mirë që s'po ta merr Okej. Men, për tjera herë. O, gënjeshtër e vërtetë. Gënjeshtër. Jam konë e vogël. E dhe dhe këto. Jam rreh me djem të klasës. Me dy, për herë. Edhe i ka rreh. Edhe u ardhë rimi, vëllave vetë, për kur ka një kështë me rreh ata, po i ka pa që ata ishin mund të rrehun. S'ka pas që më intervenu atë. Nëse e kishe pas mundësin me konë larg meje për disa muaj, pa komunikuar, unë se kisha pas problem hiç. Unë se kisha pas problem hiç. Gënjeshtër. Se shumë e kishe pas problem. Kështu se, njerëz, që ka video e sotit, inshallah ju ka pëlqy. E tash, pregaditjet? Po ta lo, po ta foli. Ja, jo, s'e kom problem. Po ta foli. Nuk e kom problem. Po s'ka të, po ta foli. S'e kom problem. Okej, a bën me lyp pro, a bën po pak më ndryshu pra. Hajde. Një video speciale me xhiru, të të më përgatit diçka për qefi. Kur? Në natë. Kur të më disponim, kur të më unë se para hëngra kre lanë me duqa. A ne, okej, unë s'jam të pritu. Ta bëj një kërkesë, e bëj një video enkas, mundi me shkru në komente çfarë ushqime, çka më më përgatit më kena. Tost. Me Faleminderit. tost, a je kënaqur. Shi që më dhe bëjmë. Njerëz, që kërë ka vedezë. Shpresoj që ju ka pëlqy. Shihemi në video tjetër. Kallzoni që me bo najsen. Se bëj qëllove krejt, shumë.